është mirë që besimtari pra me bën njëtë, ende pa hyrë Ramazani, që në këtë Ramazan, pa ka me qenë besimtari mirë, ka me adhuru Allah subhanahu teala, ka me rujtë për gjunaheve, ka me shtu për veprave të mira, edhe pas taj do thotë me bën njëtë këto veprat mira, se cilën lojtë e veprave të mirë që me realizu, qoftë lezimi Koranit, qoftë sadaka, qoftë namaz në file, dhikëre, kështu më radhë, pra istikfar, mu largu për gjunaheve, edhe Allah subhanahu teala, pra edhe nëse nuk arrim me realizu gjitha këto qëllime dhe njëte, Allah është problem për njëtën e tij.